القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نسامو رسول أهل العزاء. Dim. Po, vazhdo petajitin edhe një. Nëse ai u ka lëshuar juve, është detyrë Zotit të ti të bëj atë zëvendësim me gra. Këtu tash, okay. Enbuari, shkruan që pejgamberi i ka lëshu, këta dyjët i ka lëshu. Dyjët i ka lëshu ka bëtë divorc. Po, okej. Okay. Ai u ka lëshuar juve, është detyrë Zotit të ti të bëj atë zëvendësim me gra, edhe më të mira se ju. Okej. Okay. E ta si të kjo a jeti si... Po, për a ishën dhe përhatën, oke. Okay. Se... Okay, e, qërë ta shumë, go. Më të mire se ju, muslimane, Allah e në Koran për thotë muslimane, pse muslimane? Po. Ata dyja, shabas kënë qenë. Oke. Okay. Që ta si të kjo a jeti ka, të si këtë thonë, oke. Okay. Atërë thotë, mas pari thotë, gra, më të mire se ju, muslimane. Po. Besimtare. Se ata s'pasken qenë besimtare. A përshen, okay. Allah i përthot okay. Besimtare. Respektuese, se apsat, sepse ata dyja nuk e kanë respektu pejgamberin. Ok. Penduese, sepse ata dyja nuk janë pëndu. Ok. E kanë majtë apes zëmërguj kanë najtë. Adhuruese, dhe më thomë se s'kanë qenë adhuruese. Pra Allah i thot do t'jep gramat mira, muslimane, besimtare, respektuese, adhuruese, emigruese të cilat kanë qenë të martura, ose njërqireshë. Okay. E që të ashtë. Këtë hadithin e transmiton Bukhari o sahi është se njërzit që nshku të Omeri, pithon një Omer, a kënë dëgju se pengamberi i ka shku dy gratë veta. Kërë nshku Omeri të pengamberi së sëllim, ka thonë një Rasulullah, a o sahi ka thonë pengamberi së sëllim, jo. E të ashtë. A ka nej pengamberi së sëllim, me Aishin dhej në fund zdekes ajo. A ty nuk kon puna, a ka najt me... Jo, më pëtë vestash, a ka najt me ta dhej në fund zdekes? Po, ka najt. E po të pasit këtë thonë, ata jo nda. Qysht ashti? Qërë ashti? E i ka bo divorc, 29 dit i kalon, divorc i kalon. Allah ka thonë, nëse jo nuk pëndohëni, po ata jo pëndu, jo pëndu, dhe shka thotë Allahu, inë Allahu jo hibën të wabinë. Allahu i don ata të cilat pëndohen, të cilat pëndohen. Kur Allahu i pranon ata të cilat pëndohen, se Aisha normal, e ka, për nga mesa sëna, e pat një besim i ka tregu Aishës, Aisha i ka, se ka mojt besimin, dhe Allah sot, nëse ju apet ashtu të veproni, Allahu ja dërgën qëtër gra, për shamull, ti fol namaz, mundet qëtër kush me ardhë, me bo dhe mami namazit ti, ti je devoshë mundet të qëtër kush më konë edhe ma dhejoshë. Nuk du të thëtë se ti nuk falë namaz, po këtu se të Allah mundet më konë edhe ma mirë se ju si jeni. E ta shti, nëse Allahu Azze wa Gjelle thot, nëse ju nuk pëndoni, Allahu i bin qëtër gra, po nuk i ka përru qëtër gra, pëse ata ju më pëndu, dhe për nga me sa senëm ka net me Aishin dhejnë fundekjes. A përshë? Pejgamberi ka pas edhe grama sajshës. Se po thus ka pas grama sajshës. Jo, jo, po thëm, a ka nejt me Aishën bashk, dhe në fund vdekes, ki thëm përshët po. Ama jo krejt kohën me Aishën, ka nejt me gratë tjera. Jo, nuk po thëm krejt kohën, jo krejt, po dhe në fund vdekes. A po këtë, se që kjo e du të njëri me marë veç mirë, ka du me thonë. Në shemë tjetër, krejt një gjithja. Ja, ka thëm pejgamberi së sëllim, edhe ti din hadithin, ka thëm pejgamberi së sëllim, i mallkuar është ai të cidat i përhap punë që ka bon me grune vetë dhe i madhkum është aji të cidhe interesohet i hin, ose du me thonë, i hin vetë në punë gru që të kujtë, apo? E që ta shtin nga. Shka në interesohet neve shka ka bo për nga minë së sene me grune vetë, nëse për shambot, nëse, subhanallah, më falështë për thëmë, ti ki problem me grune tonën, a ka më në nëndzhetë mu përzi atë ja? Jo. E pse për ti për përzishëm punë për nga merit grusti? E, nga, këto Buhariu ta pyti... O këne jem, e që shirë në drejtë në problemet e për nga merit me grune vetë për përzi? Që Samir vetë fole, a ka pas drejtë, pra, masis paska qenë këto, pse mi shkru Buhariu ta e bota me marrë vetë për për nga merit? Që shirë, apet, edhe njerë, pse... Po kjo, për një me ka bo këta senet, ka bo, a isha ka thonë, ja Rasulullah, që po të hadithin për thëtë, kretë gratë që ka ekipat nuk jonë konë njëmë frashë, që thonë njëmë frashë, Shqipë.
Sukon e virgjër, virgjëre. Sukon e virgjër, veç unë që marri virgjër. Ani, kjo nuk është kufur. Kjo nuk është një sen si është kufur. A kjo, aja kun gabimtar, e për nga me sallallahu alejhi vesellem ka bu dua, duaja e për nga mberit, a pranohet? Po, pranohet. Për nga, kër i ka thonë a isha, ja, Rasulullah, a bën me bu dua për mu, cilën dua me bu, që ka thonë për nga me sallallahu alejhi vesellem? A ka bu dua për Aishën, ose për shembull që a jeti ma i mirë, ma i mirë, sa Allah direkt nga tregon, sa Allah direkt nga tregon, sa përveç të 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 kryjë, dhe veç të të kryjë, dhe i shumë, po, që, që ishtë tash mundët më konë, njerë fëllë Allah, Allah tregon, a isha konë e keqe, njerë i mirë, njerë, që ishtë mundët kjo më konë, shembull të surë të harim, ajo pëndu, argumentet të kina se pejgamberi nuk e ka lëshu. Allah po thot nëse nuk pendosh, Allah i lëshon juve brin tjetër gjatë. Aba në tjetër ajet suratul sura Ahzab ajeti 6 po thot pejgamberin e kinë më afër se vetvetin dhe gratë të tyre janë besimtar. Jo muslimanëve, se musliman mund të cilën më kon, ama jo besimtar. Nona besimtarve. E çu sta shinjer thot për ai që nona besimtarve, du me thonë, kur e kite kun non, që ka thonë për nga misë dhe selëm, tri herë nonën me dashë, nonën original, ama këtu shtët, nona e krejt besimtarve, du me thonë, e kina shumë, shumë pësej për ofër a ishen, a shodhen, edhe që shtu, subhanallah, a isha radiallahu anhu, o kur me për nga misë dhe selëm, nështa nuk ka pot probleme, ka pot gjëllot, po kjo në thash parëzit, Allah sot, e kini jetën një loj, një lojë, du me thonë, dhe pengamberi është një shembë dhe mirë për juve. Që për shembull pengamberi sa selëm, kur o falë namaz, dhe pastaj, mas e ka bo të shahudin e tahijatu lillahi, ora dy herë, ora në sejgjde. E sahabet ka thonë, ja Rasulullah, a ka diçka trine në namaz? Ka thonë, jo, kom gabu, e për që taj kom bo dy sejgjde, kom përësit, që një thonë, vidaholën dy sejgjde në namaz. Po, ta shi pengamberi, o kënë maksum, që shpunët me gabu pengamberi? Do me thonë me kast o ndodhë kjo të pengamberi për me në tregu nëse dhe neve ndodhët në i gabim në namaz që shdut me vepru edhe në shpi pengamberit o ndodhë me kast probleme me kast o ndodhë me gratë e ti edhe me thmi të veta për shamo i kan dhek thmiat që shka vepru pengamberi së selëm me sabër, me thonë inë lillahi ve inë lillahi rajeun me thonë elhamdullah kret jetë e pengamberit që shka jetu është për neve një shëmbët edhe na me vepru, edhe na me jetu. E që kjo është? A ta mërë menet i që është qashtu krejt? Allah thët vetë, Allah thët një shëmbët mire kine për nga mberin. Ajshja, niti, dhovjem, ajshja ka qenë katastrofë. Katastrofë. Nësë okon me burën e vetë, okon me burën e vetë, apo nuk okon me neve. Pegameri, në tha ti ka bo dua, pegameri ku bo ka bo dua. E ja Allah, po të lutë na, merja shpirtin, sa të është, që tash, sa jem unë, bile të ashtin në vërë me qëfin, të kjo ka me hitë pa qëfin në vërë. A e të kjo është qashtu ka ndonë. La ilahe illa. A të që ka ndonë. Aba, se interesant, ku për mërë një këtë hadithë, subhanallah. Ku për mërë një këtë hadithë. Jo, në këtë njëtë. A di të krejt djatorë që në këllë bërë. E pse pra atërë ju, kur për vjen puna të qeveritartë, dhe makë njëra, disin zo, disin zo. Jo, vallon, jo, nuk i bojmë akuzojmë. Pi akuzojmë. Qeverin Arabisë Saudite, kafir, rikti kafir. Po, Abdul Karneni. Ngo vlaun ton, adhem policin, këtë farë gjaili, thëtë Allahu erun Saudi Arabien. Po, kjo përthët për Mekën dhe Medinën, mire ka, qapën dhe. Për Mekën dhe Medinën, ata erun Allahi. Ama njerës që e kanë ndorë, kufër janë, edhe janë kufër ata që e mbrojnë ato. Ta di shko është gjibet, me folë kesh për dikonin, tha, masi ka përceni urin e siratit, pasaj ka dhe një ur, dhe ati këni monal, se cidhë prej juve, ka monal, dhe ka me lip hakun e vetë, nësë më ki bo pan drejt, ka me thonë, ja Allah, kjo më ka bo pan drejt, apo, dhe dush me ma jep hakin tem, nësi ki folë kesh për mu, dush me ma jep hakun, po që ta shi supan Allah, seher jom unë të një, si po folë një keqë për Aishën dhe për sahabët, apo me nëni se edhe para Allah, kur kini me dalë, kini me aje pëhakin e të mve? Jo, na po folim, na po lo, po folim, për thasë mërzit në hecë, se mu i mi thonë, bëllin kufër që ka ndalë dinit, krejt, a shka ka thonë për nga misë, nëse dikush për juve, i banë
dom edhe jahudis ose kristianit, nëse i bën dom ose fol keq për ta, çka ka thonë ditën e gjykimit nuk është prej nesh. Nëse ku merrem me muslimanë? Nëse çaj jahudia, nëse çaj jahudia, më ka bëu mu dom, a nuk mujë më fol për ta? A ka çka ka bëu ty Aisha për shkak ose sa, çka ka bëu? Po. Çka ka bëu? Mas po ai i ka bëu Allahu dom. Një. Astaghfirullah. Se po tu jo bëj. Ne unë veç folis astaghfirullah, kam drejt me folis astaghfirullah. Falti, fal. Ngo. I ka bëu Allahu dom, ajeti Kur'anit ta tregoj. Okej. I ka bëu pejgamberi Zotit, ajeti Kur'anit ta tregoj. Po. Pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi wasallam thot. Edhe Aishit i ka thonë. Vele do t'i tregojë në hadith, po tash pas s'ki kohë. Po po ta jap një hadith që më di përmbledh të tjerat, inshallah na do të vazhdojmë me debat. Ai njeri që nuk e pranon imamin e kohës vet. Po. Si imam, nëse vdes, vdes si kafir. E pse nuk e pranoni ju Abu Bekri? Abu Bekri pse s'e kanë pranuar si Cedi? Nuk u kon imam. E shka u kon hoxh. Ku ne çka pejgamberi kur ku ne ka qit për para më fal? Kur u koni smut? Jo, çka tash? A ti po thu, ti pa dish kush interesant. Ti pi merr hadithet e Al-Buhari vetëm ata çka duhet çdon ti, ama këtu ki pranon. Buharia po shkruan, Buharia po shkruan se nuk e ka qitë Abu Bekrin përpara. E kush e kum përpara? Vet pejgamberi ka dal. Kur u koni smut, se s'ka mujt më fal më. Ora ar vakti drekës, kush e kon? A dish apo shkruan Aisha? Jo, leti Aisha, Aisha. Jo, ama kush u dol përpara? Jo, Buhari, Buhari, en Buhari, Aisha po shkruan. O, a beson ti çka thot Aisha? Ngata, vesh pak që më duhet thon ti Abu Bekrin, thotë e kanë kap dy vet persona për krah kanë kap pejgamberin. Kom fat asën top që kanë prit edhe udhtar. Thot kush ke ai? Thot njëunit ja ka përmend emrin, njëuni smujti prej xhelozisë mja përmend emrin. Kush ke thot ai kur kanë marr dietar? Thot ka qenë Ibn Abbasi, tani Imam Ali ose Aisha, ka për shumë mja përmend emrin. Okej. Okay. Do të thon kur ka thirrë zoni, ka ardhur vetdia jo ata. Ata janë pretendimet e juja, semini namaz. Okay. Ai di që sa Ibn Abi Vekasi e ka fal namazin. E ka fol namazin pejgamberi ka ndajt mrapa. Lai. Ka mujtë me vop pejgamberin? Lai, lai. Si është falë çike po dënë me thon ti Abu Bekri kishën gjoja në namaz apo po pejgamber. Kurse. Ama pse për shembull kur Imam Ali ka e bejat, që në librin e juve El Kefi, pashallon unë që sa libra i kum shenu prej Kefit, po pikulenit edhe me emën se Imam Ali ka dy transmetime, një para pas 3 muajve, një pas 3 ditëve ka e bejat Abu Bekri. Ka e bejat. Mas 6 muajve. Ja, mas 6 muajve. Mas 6 muajve. Nëse ai e ka pranuar sikur Khalif, pse ju nuk e pranoni, ama ju jeni pasues si Imam Ali. Çka bën? Do më thon Imam Ali, duhet të dëjmë po. Ka dal sa ja nuk u kon puna, a di pse ka bëu ato që mësmehin luftë që i shkatrui Islami. E pse ti pra nuk po bën nëse ti e njeh Imam Alin mos më kon fitna me shija edhe tu se unë pra nuk e ka bëu Imam Aliu. Pse Imam Aliu alayhi salam imamatin ja ka lënë djalit vet. Kë ka qenë pushteti tokën që e ka marrë zullumqar në zdhunë që e ka marrë. E nëse na e bujnë që atë bejat, edhe Imam Aliu se është, nuk është e vërtet, tash në në mujë me hisë, debati shumë i shkurt, mas e ti të përdhu namazin, Aliu nuk e ka jabdur një moment ati e pubekrit. Asë nuk ka qenë imam, asë nuk e për kanë qenë një pizgaver që u hi me zonë. Me zonë hi... Allahu Azzawajal, du me thonë Allahu, a i dinë që kanë dollë që tash, edhe dinë që kanë dollë mas 100 vita, po. Ose mas nime vita, din Allahu krejt, po, a i krejt din. Po, po. A ka dit Allahu se ka më kona Abu Bekr Khalifi, i parë. Po. A s'ka mujtë Allah mi thonë pengamberit, ja Rasulullah, lejo mos më kona Abu Bekri, lejo dhe thuj, se, a s'ka mujtë mi thonë Allahu? Po shka ka thonë pengamberit sallam, Allahu ka thonë, Allahu jo ridu, o Rasulullahi, Allahu donë, pengamberit donë dhe besimtar dojnë me pat Abu Bekri në imam. Dhe khalif. Jo. Ata nuk është e vërtetë. Pa, dish kjo është interesant. Ti në Al-Bukhariun, ti merr vetëm libra që është kundër sahabëve, ama kur fol mirë për sahabë nuk pi beson. Kurani thotë kështu. Bismillahirrahmanirrahim. Kur Allahu ka vendosur për një çështje ose i dërguar i ti nuk i takon. Asnjë besimtari e asnjë besimtare. Tash unë po them këtu
kush është në pyetje, nuk i takon kërkun e me zgjedh, se dha ti e ka zgjedh Allah e pejgamberi. As Ebu Bekrit, as Aishës, as Alis, as Fatimes, as kërku hitë si takon kuj në me zgjedh, ku donë Allah me zgjedh një sërën. Okay. As në besimtari... Përshko është tema, ama përshko, përshko, nuk është tema për khalife. Kjo nuk është tema për khalife. Ja, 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 së mundëm në me ma, se zdo ajet, zdo ajet o arë me sebeb. Apo? Nësa ta kam vepru diçka, o shdryp a jeti. Së mëllim se të me koptu. A di shka është zgjedhje, ku dënë me zgjedhje, egal vas të vils, egal vas, okay. Egal vas, nuk i takon, në qashtë e ty e personale, a përshen personale, e hata ke atë person li ke makë, me ndo një zgjedhje tjetër fare, e ka bo tjetër pas gjithë për gameri, pas gjithë ajtë. Se Fatimi e Salamullah Aleyha është hidheru me ta, me Bubekrin dhe ka vdek edhe i rumi me Bubekrin. Atëherë tha ka qenë imam, Fatimi e Salamullahu Alej, nuk e ka pranu e Bubekrin për kalif, a ka vdek Fatimi e kafire? Tërës dhe gova ka merën, a dhe senat, ku jetëm? Ok, ku jetëm? Fatimi e Salamullahu Alej, nuk e ka pranu e Bubekrin për halif, a ka vdek kafire Fatimia? Unë nuk thëmë ta se nuk, si, nuk thëmë se ka vdek kafire. Besenik, pegameja e ka thonë, kush nuk e pranën imamin e kohës, nëse vdes, kafir. Fatimia nuk e ka pranu e Bubekrin, a ka vdek kafir, Fatimia kafire? Unë po thëtë se nuk e ka pranu, të dush me kalzu hadithin që shokon. A Bubekrin u shku të shpia pegamberi s.a.s. Ndërë ka trukat, o doli mama Alia radiallahu anhu, po? Dhe sa Bubekri a bënd të him rena, me fol me Fatimen, i mama Alia sa prit që kajtë të ves. Përsh edhe hadithi me ka zu shokon, Fatime sa lejoj edhe të him rena, dhe sa oj Fatimja, a Bubekri radiallahu ka thonë, sa i komlon, rëp të mi shpes ka jënë, vet i komlon, një marë të ty me ta tërgu një rast. Sa, atë hadithin ti se kënë digjupi bobes ton, se kanë thonë në pengamber, s'kena ndrejt, me lëshu dishka, mas neve. Pse? A guzon ehlul bejti me morë sadaka? A guzon me morë sadaka? Nga, mos në përzi temen, kur u hi e Bubekri... Jo, në përzina, a guzon ehlul bejti me morë sadaka? Jo. Kur hi e Bubekri me Omerin, Fatimi e statë... A Bubekri u morë është me Fatime, Fatime ja ka bu halal, tri herë, ja, nuk e ka bo Allah, se tash të rëgaj e hadithin që shkru në Buhari, tri herë ka lyp me hi, nuk e ka leon Fatimia, deri sa e kanë lut Aliun, Aliu mësë anë e ka lut Fatimen, i thot, le, thot, o Ali, unë e jam tajnë e fraje, mak vas duvist, kur kanë hi, Fatimia, selam Allah, le, e ka këthi kryt kamuri, s'ka dash një pata, thot, unë e jam e hidheru me një, Buhari u shkru, Fatimia thot, ka vdek e hidherumën ta. Thot bënë me dvjeti shka, e Bubekri ka njës me ullë krytë, o meri jo. Ngatash. Thot me Fatime, imi arë na, se e dim për pejgamberit, në ka thonë, kush e hidheron Fatimin, me ka hidherua mua. Unë e ka marrë me ta kërku Allahin. Thot, o e Bubekri. Unë e thot, do të thamë një fjalë, jo një fjalë që ti se din, po ka me ta thonë një fjalë që ti e din, dhe s'mundësh me më hu jo. Thot, a ka thonë pegameri që Fatimia është bia zë, copa zemrës, thot, po ka thonë. Thot, a ka thonë pegameri që kush e hidheron Fatimin, me ka hidheruar mua po. Buhari ju përshkrun, ka dalë. A nuk e ka dhënu, o kja, ba, Abu Bekri nuk e ka dhënu, ajo pi vetë të dhënu. Se nuk e ka ditë hadithin, se ka thonë pegameri së senëm, na, në spina drejt. A di pse e ka i dhënu. A di pse e ka i dhënu, se Ebu Bekri ka dhënë urdhën me akallë shpinë. Estaghfirullah, kur nuk është kësahi, pasha Allahun, që djetari juve, Muhammed Fadlullah i ka thënë shtut. Nëse dikush thot, se Omeri e ka rej Fatimen, a ju ja mërë ftyrin i mamalis, sepse a kur maj fort i mamalia, a Omeri, a Ebu Bekri? Kush e kur maj fort? I mamalia? E që shka mund pra, Omeri? Nga. Sejt Fadlallahu Seni nuk ka thonë ashtu, a i ka thonë vetëm një pjesë për brijen,
jo për rastin, brijin kanë thonë se nuk ka argumente që kanë thënë, vetëm për brijin. Ajo është çështë po thotë ti. Tabarani, mos e po thotë se ka argumente. Tabarani, dhe ajo është mësuesi I Hamzes, si po mësuohet si somi pi Hamzes. Jo, jo. Do të thonë Hamza ka thonë vetë. Nuk ka mësuesi Hamzes ai, nuk ka mësuesi Hamzes ai. Ai vetëm ka thonë në mëkon Libanon ta ju, nëse Fadlullahi thotë, nuk ka argumente për këto. Ku pi mërti argumentet? Tar ton thoin se Omeri e ka thy derën, ja ka ngul, ja ka myt edhe fëmin, edhe ja ka thy brin. E ku kuni mamalia? I mamaliun? Ngo. Po. A du me dit ta më nësaksisht? A du me dit saksisht? Ku kun? Një shpi e ka pasi mamaliu, ta është soba, dera a borit, se me thonja 5 metra, dera a borit. Po. Aliu, salam Allah, lej, Talha dhe Zubejri, në konë mrana, Talha dhe Zubejri, dy munafika, që në konë njëherë besimtar, ju në këthy e kanë thy bejati në bo munafika, ama sa në konë besimtar, në konë mrana. Edhe disa tjerë, ju në konë mrana të përshkru i Momaliu tefsirin e Kuranit, të përmbledh tefsirin e Kuranit, jo Kuranit, për tefsirin e Kuranit. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë, a ka thonë Fatimia, është pjesë e trupit tim, a ka thonë? Jo, yeah. Në ama, kukuni mamalia, kure, që shka mujti mamalia me ju me rejt që tërkull gru në vetë? Ta është vijun e që aty, Pejgamberi Muhammed, a ka thonë Fatimia është pjesë e trupit tim, është gjaku im, a ka thonë? Kur kanë ardhur ata, kur kanë ardhur ata bosët që kanë marë zullumqart me zërë që kanë marë për shtetin, hadhe me shku fill mas parit e bia e Pejgamberit me a thy derën. Ka fol me ta. O, Omer ibn Hatabi, a e din ti që unë jam Fatimia, nuk po më interesoni, ka thonë. Jemi ardhë me marë bejatin, ka thonë e Fatime, unë du ty, ma shumë, po, kur vjen punët e lefjatin, tu ta kalli shpinë, ta barani. E shka ka, vesh ka thonë tu, shka ka bëjmë amalije, pse su qumi një mu gruz vetë, kurse për nga mberi ka thonë vetë, ma i miri për juve është e të dhe një mu gruz vetë. Ngotash, ngotash, pega imam aliju, salamullahu alej, ta mërmene që s'ka mujt me dalë vetë, ta mërmene që s'ka mujt me dalë vetë, Ama pse kalon grun e vet, qysh me lon grun e vet, qike në pengamberit me lon me reqet e kush. Sabër, vesh pa. Ja, Fatime, ky du tjetë sebep, pengamberi Muhammed ka thonë, oj, Fatime, ti e copa e trupit tim. Kur u dal ka fol, ata kan fol me pengamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Jo me Muhammedin, me pengamberin. Apo kush ka fol me pengamberin? Omeri me Kush ka fol me pejgamberin? Omeri me Bubekrin. Qysh morën pejgamberi sa sel mas nuk u kon gjall? Fatimia është copa trupit tim. Është copa pejgamberit. Oh. A nuk është pejgamberi që bija, a nuk është copa pejgamberit? Jo, jo nuk është. Qysh nuk është pejgamber ajo. Do të thonë ajo o dal pi pejgamberi sa sel, a ki po ju çiston o gjall jam zemër kam ty. A po në më zemër kia? Ngadal tash. Për ato Për me e dit, ata me thonë që ju në vend pejgamberit keni fol me bijën e pejgamberit. Më thonë që ka thonë pejgamberi Fatimia është si kur copë e pjesës time. Dhe më thonë, ata kanë fol me copën e pjesës pejgamberit. Edhe nuk e kanë marë parasysh, kanë dashmë, se Fatimia nuk e ka qelë derën. Pse? Nuk e kanë dit, tash ata që ka muhi ashtu brutal mrana. Për deri sa, o dalë, o merë e ka thy derën, o hi mrana, Atër e ka doli më maliju, e ka kapë o merë aptopin për fyti i ka kapë, e ka qitë në tokë dhe e ka qitë shkelmi në fytë, fa ja u merë, Wallahi, sot do t'ishe i vdekur, falë fjales pejgamberit që tha ja Ali, ki sabur, sepse fjala, la ila illallah do t'humbë. Sa për Omera, e Bubekra, Omera, krejt këta, sot feja islame ta kanë pas me qëllim me hub fejnë, Suku ta kishin ngrej shpatën, që që kap qiken, pasaj unë këllëthume që që kap qiken i mamalia e Omerit. A beson t'in që ta? Po, në librat edhe juve kini? Jo, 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 ta rane. Që, mërë lopësin, shkruj i matematike. A beson shka është interesant? Shka ju do këtë mirë i besoni, ama shka ju nuk i besoni? As për mu, as për ty, mërë lopësin. Sa vjeti ka po e ty meri kur ka pranu finë? Po që mu nuk më të rëson se veti ka po, mu së më të rëson, ama o gamë në ka pranu. Ti kur nuk më të rëson, atër e ti po të akonë atër. Jo,
Po ta. Jo, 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 ama o më intereson pejgamberi sa. Ky ky hoxha i uj, çaçi meçem, çu rustemi, thot po, po. Qur sa budall është, a vetë budall. Lejt i thon budall. Pse nuk ka logjik që mendon? A ka lyp Omer ibn Khattab i Fatimen për gru? Omer mu khatë po, a ka lyp, tash, u da bu Bekri, po se ka jetë. O ka ardh koha, le Fatimen, po bine e Fatimes mi a marë për grua, se a nuk u plak u mere heqa? Aba, na nuk thujmë, bro, na nuk thujmë se Mamalia ka pas smi vetëm me Fatimen, a ka pas edhe me qeter konën smi? Ma vunë. Ok, ma vunë. Ok, e ngosh ka është interesant. Ngo, se natë, ngo, për me tafshi, për me tafshi ato që të kanë hek, që të kanë shpërla trunin, isha Allah kuptan. Omer ibn Atabi ka qenë pak më i ri se pejgamberi Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. A o që ashtu? Pak më i ri. Gati mu canika. Ok. Fatimia, salam Allah alaihi, kur është martu, me Aliun i ka pas 18 vjet. E ka bo imam Hasanin, mas një viti. Fatimia, 19 vjet. Omer Atabi su plak, hit, qashtu ka nëjt? Ka nëjt për shumë thoni, ka pas 57, qashtu ka nëjt? E ka bo Fatimia, imam Hasanin, i ka bo 20 vjet. Omer, qashtu ka nëjt? E ka bo Zeynepin, selam Allah alej, Omer, qashtu ka nëjt? Hit su plak. E ka bo Omi Kulthumin, beb, edhe e ka dhonë Omer, merë, se tash e gruja jote. Alime, e? Inne me, veliu kumullahu vë rasule vë Gjibril, që Allah thot, unë ne jom veliu Allah. Oke, okay, e që shash mundet Allah më konë veli Allah, Allah është khalifa? Oke, okay, ngo, ngo, ngo. A zëmë qito, Allah thot, inë me veli kumullahu vë rasule, pa thot edhe pengamberi, dhe Gjibril, edhe Gjibril, Allah është khalif, pengamberi është khalif, Gjibril është khalifa? Nëj, da të asëstu, që falë fërmishtjet, krejt e ki bo tash lëmë që ki bo, nga tash. Jo, jo, që për emë, veli, me dhe në ti tha fjallë me vla, ka tri kuptime, a Po, ka shumë kuptime edhe ma shumë se tri nështë. Oke, okay, pëllojmë tri që ta që e din ti. Oke. Okay. Dëmë thonë, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka marrë atë ditë imam Alin edhe ju ka thonë sahabëve. O, ju shokët e mi, imam Alia është mbrojtë si jam, apo? Ose i dashni jam? I dashni këna jo mënë është imam Alia, sikur për bajrakin islamit, ta dita, okay. Nëse në po, luft, se, dëmë thonë, Allahu e dhënë imam Alin dhe pejgamberi dhe besimtarë. Mi, okej, okay. Pse a nuk e kanë ditë ata sahabë që pejgamberi u koni dashin, po që ditë ju ka kallëzua? Po kanë ditë, po pejgamberi dishin me thonë kush ka problem me imam Alin, ka dhe me mu problem, që kjo kënë qëllimi. Sa? Muhammed, gjali imam Alis. O babë, kush është njeri ma i mirë pas pejgamberi, shka ka thënë imam Alin, ja? Qështë dhe herë, kënë e kanë vetë? Muhammed, gjali imam Alis. E ka vetë babën e vetë, imam Alin, radiallahu anhu, thë, o bab, pas pengamberit, njëri ma i mirë, që dhe është, a ka thonë, Abu Bekri. Cili djale ka pas me emë? Hadisi al-Bukhari. Djali imam Alis. Cili djale, la? Muhammed ibn Ali. A se gjëa? A përmëndon, me grot tjetër, a me Fatimin, sëllëm Allah. Me grot tjetër, po. Muhammed Hanefin, përthu tja? Vallon Muhammed Hanifin sa di emna ba në hadise pe ka zonë Muhammed ibn Ali në Al-Bukhariu, kita bëtisa e ka vetë, o bab njëri ma i mirë pas të e cilë është, a i tha vetë Abu Bekri, pas taj tha Meri, pas taj tha se kom vetë, se kom ditë, se kom me thonë Usmani, a sa nuk e kom vetë mu. Kushe ka shkru atë hadith? Cili pizgëver ka shkru? Po ti përstu, unë i besoj muslimit, ama ose i besoj vetëm ata shka ti dëmë. Ose Oke, okay, edhe për dojmë në kohën e pejgamberit, e ka në nëzonë si hiret. Po. Qysh mujti, as mujti Allah i Gjebrail, edhe Gjebrail i me mbrojt? Mujti, e pse mujti? Mujti, ama s'ka sot Allahu, vë me Muhammeden ille Rasul, pejgamberi është vetëm një Rasul, në suratul Kef thot, thuj edhe unë jëm një insan si kër ju i një insan. Oke, okay, regëll. Pejgamber, oke, okay, me në mësu neve, ama nuk dhe thot si nuk është insan. Edhe pengamberi, edhe ehlul bejti, unë falë, si po thëmë, ju ndalë pi shpermës. Edhe ata ju ndalë pi shpermës. Sikur na. Edhe ata ju ndinë pi babës dhe pi nonës. Po si Allah i kanë ngrit, dhe si i kanë brojt, ajo shetër diçka. Allah ka dish me nga tregu, pengamberit, në zënë se hiret, qysh juve jo. Do më thunë, më mbrojt, Allah thët, jafkina dërgu Kur'anin, medicin, më mbrojt,
nëse smujesh kinaj se hire, me diqish më mbroj, dhe me thonë, subhanallah, të mune tonë dhe mindohë. Po është zotin me të fejt dishka, edhe një. Mm. Aba me ka dhunë drejta. Ajde, falë. Kënë e dënë ma shumë, unë faqë si po thëmë, po është, unë po thëmë në shpreja, në fej shpetradje, si po thëmë, a dënë ma shumë, ose është ma vishtik, që që të në shqip vishtik. Vishtik, ma kryesore. Është ma kryesore për ty shoqja jote, a gjali mi gjestën. Në Allah këmë bobi. Djali mi gjestën? Gjali ja gjestën, po. A shoqja jote. Kënë e dënë ma shumë? Djali në mi gjestën. Gjali në mi gjestën e dënë ma shumë se grunë tonë se ki thmi me ta, si ki jetë me ta, a? Se gjaki jam është, qysh? Më arë ta shpyqja, kush është me kun për dënë, subhanallah, me vdekë, për shamo, shoqja, se kënë e ki ma glavno, kun për dënë ma shumë, kush muna me bethu se gjani në migjës, pa shallah në kur jo. Ose po, Londrin tonë, hajtë përthëm Londrin tonë. Jo, Londrin, së mujë me dashë, martje. E pa, qysh e ka desh për nga mberë, Londrin në vetë ma shumë se kur. Përse, unë gjak, pini trupi, pini nurjen, ata, qysh për logarit ti i momalin me pegame, su ku unë me ty, qështu me familje, me agje, me daja, a përshen, a përshen që që unë... Mi gjemë mija, i japi për shumë për dho, për dho i në shoqe, subhanallah. A përshen që u liju pejgamberin, ata janë dritë. Jo se vetë ka thonë pejgamberi, vetë ka thonë, kure ka me gjera shumë, kure dënë ma shumë ti, tha Abu Bekër, tha shë nuk kumë vetë për, jo, kure dënë ma shumë ti, tha Aishën, tha së kumë vetë për gra, kure dënë për bura, tha Abu Bekër, pas taj tha Umeri, subhanallah. Stakë për la rabitë. Qysh ka mujtë? Unë e thashë apet, Allah o qatë shumë, e ka ngritë Abu Bekrin, ja ka leju edhe me vdekë në afer pengamberit me pak vorin. Kush e ka leju? Kush e ka leju? Allah ja ka leju. Pa sen, Allah, pa lim, Allah, të mundë, kur gjë më ndodha? A, me se shtini a, ishe me zorë aty. Me zorë, të mundë, kur gjë më, pa izin të Allah, të mundë, kur gjë më ndodha? A e konin me dinë ti? A e konin me dinë? Elhamdulillah, inshallah desa që. A e konë, veç e konë vizit, po. Po, oke. Në në lëgave, pytje, a e konë ti, a ki po me dinë. E konë, a ki po me dinë. Shumë që me ka dhullë më konë, ha, shpo. Oke, që a e veni ku përshën për trupi për gamerit e bubekrit dhe umerit, a din kona o që a e veni që aty, kona o konë që e në shpi që aty? Pa, a ja konë shpia për nga besa, ose në? Vecë pejgamerit u kona? Po, dhoma e Aishës radiallahu anha, pse ajo s'ka jetu ma aty, se ka thunë, pse ajo tha, unë s'muna tash mi nxerr teshat pi trupit, se edhe Umejr është këto, se ajo u konë dhoma e Aishës radiallahu anha. Shtëpia pejgamberit. Mëse e ka vjedh Aishëja atë shpi, mëse e ka vjedh në ikona. Kuko dhe kapën një, ha? Qishë më refalindre shumë Allahum për sejpër, sepse për thomë, nështa, okej, na bojmë gjunove, ama një punë për një punë e falindre Allahum se nuk bojmë kufër, se nuk bojmë shirkë, se nuk i lytë, se nuk bojmë për shamot, na thonë, ja Ali, ja Husein, ja Hasan, ja Muhammed, se na kam brojt për këtëm dhe për thomë Allahum e, unë e ka patë në vakë për nga mberit qia, qishë pikaj që një dalë ju për vlo? Po, i ka qeni dal? E imi dal na në kone Othmanit ju imi dal. Se dëmë dikush më boshia, ju në thëni vesh e shedojnë la ilaha illallah, vë shedojnë Muhammed Rasulullah, po ju edhe shtoni, për shumë, vë shedojnë Aliju Velillah, vë shumë mërena, në kom dëgju shumë shia, kur hinë që i zanë. Shadetin, për më bo musliman, nuk ka nevoj me thonë, duhet me thonë vetëm shadetin. Vetëm shadetin. Ama, me pranu vilajetin, ta është dush me kuptu, qka është më bo musliman, e qka është më bo shia. Vilajet, po e di vilajet i shkërë. Ti musliman je, ama me dartë me pranu vilajetin, ti pa pranu vilajetin, ti asë musliman s'mush më bo. Vilajetin e kujt? Vilaj Ali bin Abi Talib. A kum kjo në vakë për nga meri pa e pranon vjalitin e mamahis? Pegameri e ka thonë, pegameri Mohamed e ka thonë. A kënë ajet që ka thonë Allahu, ashtu të mundu shmo bo mësiman? Ajet? Jo, ajet nuk ka. Masi s'ka ajet, dhe masi s'ka thonë për nga meri, e qëshu e bëni këta?
Pejgamberi ka thonë... Ose likto, likto. Jo, jo, që, sa... Te zonë. Që, sa herë ka thonë pejgamberi, nga diri kumë, qinë herë ja ka bo me dije. Wali, qka është wali? A nuk është vilaje? Po, ama, shka ka kjo pun me shahadetin? Qysh nuk ka, ku i thojmë na, wali Allah, ku vetë Allah i ka thonë se im, ali, velia i im, është, ali është veliju i im. Kush, kuna e dha okay. Flamurin në hajber Allahi, kuna e dha? Po, imam Ali, po. Pse? E mos, a duhet pa qitër këto me bo të vilina? Kanë me bo që të kanë, në kësë pëllin dhe herë që më. A duhet këtë vilajet me thonë, Në kelimin të uhid, në të uhid, në shahadetit. Në të pranon ti mas imam Alijut, se kur mos ishte e imam Alijut, o është me dëtëru me pranu shahadetin muslimën më bo. Mas pejgamberit, pejgamberit ka thonë mas me Alijun, aje që nuk e pranon vilajetin e ti, aje nuk është në islam, Buhariu, Tirmidhiu, Sahihu. Jom, stakfirullah, jom Gjerman, dhe në veshë thamë, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ama nuk thom wa ali wa li Allah. Ajo musliman hak. Ai nuk e din? A di pse nuk e din gjermani? Jo, unë pas për vetë, na shtonë jam gjerman, na shta, do ne di, dhe tash s'po do me thon wa ali wa li Allah, vetë thom ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ai jam tani musliman, a mungon edhe hala të sene? Musliman je, alhamdulillah. Po, gjerman ti po. Si duhet? Ti tha Gjerman, apo tha Gjerman nëse jam. Nëse une shambull jom Gjerman, ose që, une jom gjahil, nuk di me bo shahadetin, zdi me fol shahadetin, dhe thom, bëca bojar, po du mu bo musliman, dhe në thom, e shedu en la ilaha illallah, vë shedu en Muhammad Rasulullah, a ja vlen kjo, a do të halot dishka me fol. Nuk je musliman, pik, shkurt, pa vilajet, s'ka s'pranohet. Kuku, subhan. Shka? Që parë zi si më the pashalonu më ka pëlqy shumë se ki folë sahin ti ki thonë vakt Umeri, vakt Osmani që ndolë shia, të ka patë fakt pengamberit, okej. Okay. Ama pengamberi ka përmend 37 grupa. Po. A mos jeni edhe ju, a mos takoni aty se jeni orë mas pengamberit. Që më pata të regoj kush është. I pari është e Buhanifja. Është Maliki. Jo, ta nuk qënë sekte, ta në shkollë me dheba, ta nuk qënë sekte. Se, a patëm nevojna për shkolla? Po pa shkollë nga s'kishë mujtë me mëriti i këto. Oke. Okay. Ku mësa e Buhanifja shkollën? Qysh? E Buhanifja? Mësa i shkollën. A i ka ardhë, po, a i ka ardhë, a i ka ardhë me le... Imam Gjeferës ati, oke, okay, te Imam Gjeferës ati. A mësi ka ardhë me la që janë shpi e Buhanifja sa? Nëjse, hajtë, ju pëthoni të imam Gjafar Sadiki, edhe në thëmë, hajtë, imam Gjafar Sadiki. Jo, unë s'u thëmë, edhe ju duj me thonë, jo e qënë, edhe ju duj me thonë. Hajtë, edhe në pëthonë. E ku mëse imam Gjafar Sadiki? Oke, imam Gjaferi, ku mëse i shkollë? Po, që ku mësh, ku mësoj? Po, që edhe në ty pëtë veti, tash. Zdi. Ka në ka pas, bab? Hasa ta se di. Baba vetë, ka në ka pas, bab? Po, na i dim se janë nipët e imam Husejnit, e dim ta, Abdulbakir e Gjafiri. A kemi pas nevoj për shkollë, Hanefije, Malikije, Shafije, Vehabije, Salefije, Tijanije, Nakshibendije, Sulemanjije, Dalavërgjije, Selafije. Po, shumë me zebet, has një prim me zebet nuk ka thonë, quhune Hanefi dhe Maliki. Gjemati i ka nda emnat, Hanefi, Maliki, Shafiji, se ata një shkollë janë ata, dhe imam Hanefia Rahimullah o konë njoni për tëmve katë shkollave ma djetar, ma inteligent insan, se aje edhe me 10 vjetë kër o konë, me 10 vjetë kër o konë Medine, në Bagdad, okay. Ma djetar shka ka pak në vakti. Se nuk do të thotë se ta jënë qutë, unë jëmë Hanefi, unë jëmë Maliki, ja, po gjemati o da gjemati. Qa jo është punë? Se pa shkollë për shamallë, Ta libra si ki, kush i ka shku ta? Si përmën shijave, Kulejni, a kina na nevoj për Kulejni na? Jo, s'kina nevoj për Kulejni. E pse pilizën librat e Kulejnit? Si lizojnë librat e Kulejnit, a thashe pilizën libra për lizojnë Buharis, i zgavereve pilizojnë. Jo, ki të ndorë, shka është sahi, pa dyshim jenë sahi. Edhe na, në kafi, kimi edhe sahi, ka edhe rana, edhe pështëllime, edhe dalavire. Në s'kina libra sahi.
E që do të është kjefi sa hi? Jena, apër shef, apër thamë, unë e vetë të thamë, ka hadithe, që ka hadithe dhe sa hi, ka dhe rrana, ka dhe pështelime, ka dhe dalavire. Ka pi mërë një zingjire, po shalojnë, ka pi mërë një zingjire të hadithave, unë e zdi. Se unë e në libra të shive, hasë një zingjit të hadithe s'ku po. Nga, sti, senat, ku ka zingjirë matë mirë, na, vi haben golden e kete, vajtë të vasat golden e kete? Po, kvelle fëm profet ehlul bejt, oke, oke. Shënë bëll, ehlul bejt, ja, din kretë hadithet, a ko mund si kretë me dit? Ehlul bejt, ja? Po. Allahu Gjellë Gjellalu a ka mënsu ehlul bejtit mi a dhonë komplet dhjunin që ka pas pegameri. As një pik, as një presja, as ma pak, as ma shumë. Pse o këndut në përcel, din kiamet, dhjunin e pegamerit. Ama, ju nuk e kini dash, vetëm sabër, ju nuk e kini dash djenin e pegamet, ju kini dash djenin e mavis, jezidit, e edhe u përzi lomë që të shënë ty. Wallaj po. Oke, që cilët aja luftë kom haru vallajnë, kur ka redë imam Alia, në shpil për mirujt gratë, si ka thonë, ti e për musë si kur haru në për musën. Që shë cilë ka jo luftë? U dhe bije? Si e kalon imam Alia në shpil? U dhe bije? U dhe bije, Allah valem. E që ta që imam Alia nuk ka qenë në i debija, po? Jo. Fatimia s'ka qenë, imam Hasani s'ka qenë. E ta që shka ka vëpru për nga mberi në luftën në i debi, aty kanë qenë sahab qertë. Që shka ta që mundësi Alia me tregu që ka ndonë, kurse vesh ata kanë mundësi me tregu që da që në konë marë pjesë në luftë. E që shka që mundet me në tregu në i debi e që shë ndonë imam Alia. Ka dalë ti senat se u debi e është, o dhe bije është e ku muat një ligjërat për omirë. Edhe në hëndek, edhe në hëndebije, në hëndebije është aty që në bo, që kanë bo marveshjen, pacën. Kom harru që thire ta luft, të buk, të buk, të buk. A të të buk, të po, ha, e ta shë imam Alia konë Medina, po, i ka rujt gratë, ka thonë, ti e për musikur, ti e për musikur, haruni për musën. E ta shë shka kanë bo në tabut, a po, Imam Alia s'ka qenë aty, has Fatimia radiallahu anha, has Imam Hasani, has Huseni, e që shka tash mundësi, Imam Alia me nga tërgu shka ndodha që, kurse vetëm sahab, mundën me nga tërgu shka ndodhë me pengamberin. Që shpë dhu tash e? Oke, a ka qenë Haruni pengamber? Po lejti Haruni, në pëtëm të tash e, a ka mundësi Imam Alia me nga tërgu për luftën tabutin, kur së konë aty? Për një të tash, a i ka thonë për gami, o Ali, ti për mu, jeha së kur Haruni për Musan. Musa, a kanë për gami? Po. I për gami, Mohamed, u konë për gami? Haruni, a konë për gami? Po. I Momali, a konë për gami? Jo. Eh, hamdurillah, mashallah. Ama, për shenë tash, qysh ka mujt për gami, mi thonë, ja Ali, edhe ti e për mu, su kur Haruni, pas që nuk ka pegamer më smetë. Dhe më thonë, graden e pegamerit ja ka dhonë. Graden e pegamerit. Qka dhe më thonë, ku të jep graden e pegamerit? Qe, fesh pak logik. Kur shku Musa, ale i sëna me fol me Allahun. Po? Ku në kalon të gjemati? Në kalon baneve. Për mirujt njërzit. E që shtot, edhe mama li në kalon për mirujt gjematin, kush ka vdik maj pari, Haruni a Musa? Oke. Edhe, kush e prishi gjematin e Musës, Samiria? Qaj, qadioni si Samiria, po. Kush e kon gjemati, mas e kalon pegameri, edhe ato me rujt, gratë, me kretë, kush e kon Samiri i kohës pegamerit? Samiri i kohës, Samiri i kohës pegamerit, kush e kon Samiri, se gjdo kohë ka pas ka Simiri, kush e kon Samiri i kush u konë? Samiri i kujt? I kohës pegamerit. Po, ka o konë përshamu që mi gjavet o konë. Jo, jo, jo. O konë Omeri, Ebu Bekir dhe Usmani. Ku, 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 e valaj, pa s'ki ish frikë, si po thu, a i konë aty? Valaj, ba, valaj, ata kanë kundrështu, ja. E kanë kundrështu, ju në këthuj 5 vetë. A pet ju në këthuj se djetarë dhe ju i shkruin që ashtu. Po ti nuk kifaj... Shpesh mos bë bëjnë allo, se nuk u shashun. Nga se na, ti nuk kifaj, unë të pëtë koptoj, ty se ti nuk je... Në ju si s'kofa, po ti ka zëmë të, ti ki thonë, krejt islamin mundet me nga tregu
Imam Alia e Dhulbeti, ama kur sokon Imam Alia në Tabok në luft, a mundet me në kalzoj neve diçka, kur s'ka qenë aty? Ska për shemëll më të kalzu ty, aj. Shka ndodhë, që për shemëll në hutë, si ja kanë thy dhome në pengamberi, si, si ja kanë prishim tyre orë Fatime, radi Allah, në me, me pluhun, ja ka, ja ka fshit, du me thonë, ftyren. E me që ta shti që shonë re, shka ndodhë, a mundet Imam Alia me në tërgu kurse nuk u konë aty, jo konë që të kush, a ka mundësi me në... Mena... Po, a u konën Imam Alia në hutë? Leti o hutë, në Tabukin pasan, a Imam Alia u konë shpe, u konë me dine. Që për hutë, për të bukë, s'po dikim, gjo, s'po dikim, se për hutë, për të bukë, s'po flasim. A, pa të të kithmon, Imam Alia, a le betit kitë në hapën. A ka qenë në kusht tjetër aty? Po sahabet kanë qenë, shumë sahabet kanë qenë aty, ata mundën me në kazu. Shka ndodhë aty, ata kanë drejt, e ta shime e menu në smunëm i ti kazu këtë emna, ta ma di se Imam Alia smunët me në kazu, se së konë aty. Okej. Okay. Smunë? Ata mërë menja që Imam Alia nuk o konë aty? Po zëtë këtë thonë, së konë ta shi pëthu o konë. Ti pëthu që ashtu në ta shi pëthu si mas teje, se ti thini se që tim. Po, onë po thom, sokon, ti po thu sokon. Okej. Okay. Hadë tash ti, pejgamberi, ku u konë qëtë moment? Pa ta në shku në luft. Mashallah. Ta bu. Mashallah. Kush i ka thonë, pejgamberi, Imam Aliut i ka shku në vesh, se i ka thonë, i Aliut është tut me shku në luft, është tut me shku në luft, ka nëjtë të gratë. Kur e kanë dëgju këtë fjallë, di kush e ka thonë, Osmani ka thonë, Osmani ytë. Sa i vetë nuk ka shku, ka pa i Momalin që është aty, që rëtë ashtë. Kur e kanë dëgju këtë fjallë i Momaliu, ka shku të pejgamberi. Aha, pejgamberi në luft ashtë, që rëtë ashtë, i Momaliu pas ka shku të pejgamberi. Ja, Rasulullah, tha të në këta fjallë i dëgjova. Ja, Ali, atë kam thonë, tha se ti, për mua je, su kur, që rëtë ashtë, a i ka thonë pejgamberi në luft, a i ka thonë shatar, ati në shpi. Ha? Ha? Oke. Ku ko ka konë të shimë mali? Ku ko ka konë të shimë mali ju? Që ish ku ka konë? Aty nuk ko konë. Së mundi, a i s'kanë drejt me në kalëzu kur gjë pita bukit, se s'o konë aty. S'kanë drejt. Që ish ka drejt, ja, onë apo të thame, a i pejgamberi u shku, atë je ka thonë, jo, a lipë se erë, dhe atë thotë, atina nuk je. Për mua, thotë, kështu të më thanë, thotë, sahab të më thanë, se unë jam munafik, se unë të ndërova. Masë i kanë kry, oke, masë i kanë kry, a me disë luftës. Në luftë, se ka shku, në luftë ka shku, se kam thonë, Alio për rinë vetëm, po hinë, po tutët me shku në luftë, është munafik, o në smani, ka thonë, pësa i s'ka shku vetë, nga në gazë, të është gjitha të i duhet të ashtu, është pak, përso këtë, ti dush, senat, për me ubin, ti dush libret e juja me licu, se libret e shijeve... Kush është më i marë? Ibrahimi a Faruni, kush është më, kjo Haruni a Nuha, si dhe pengamber është më i marë të Allahu, më i bleshëm? Haruni, apo? Nuhi a Haruni, si dhe është më i marë të Allahu, ose më i mirë? A më i mi ditë, mi matë në ata? Jo e për shembull, që Nuhi është Rasulullah, Haruni është pengamber, nëbi, apo? Po. Okej. Kur i kanë kap në luft Bedër, i kanë kap kafirat e kanë burgos, dhe ta shi pëthot pengamber sa selim, që kjo është në sirat u rësul, mere cidhe në dushke të zonë, pëthot, ja, Abu Bekër, që ka me vepru me këta njerëzit? Abu Bekër i ka thonë, nëse këta pranon islamin, falja, ja, Rasulullah. Ka thonë pengamberi, ja Abu Bekër, ti ke vepru sikur Ibrahimi, si ka thonë, ja Allah, nëse pëndohen, falja. E tashi nga Ibrahimi është Halilullah, Halilullah i dashme, Harun është në biullah. Kure ka vetë Umeri, nja Umer, shka ta mërë menja me bo me këta njerëzit, Umeri ka thonë, ja Rasulullah, nëse nuk e pranojnë islamin, hek qatë kokën këtë rafshbani. Ka thonë, ja o mërë ti ke vëpru si kënë nua, si ka thonë, ja Allah nëse nuk pëndonë, bënë dy njën me ujë këtë rafsh, mëse lëshë hasë një kafet në bitokë. Vetëm më bënë edhe jetë kjartë. Vetëm më bënë kjartë. Si kur Ibrahimia. Vesh një moment, më bënë kjartë në cilin luftë, fjala, në cilin luftë. Po, për luftën bëdër, po thonë. Kur i kanë zonë kafirat. E kanë zonë. Abu Asi ju konë aty,
Abu Asi u konë aty, i kanë zorë, dhe kur e kanë vetë, shka me vepru. Abu Bekri ka thonë, ja Rasulullah, këshira jam është, mendimi jam, nëse pranojnë islamin, faljath. Ka thonë, ti ke vepru si kur Ibrahimi, si ka thonë, ja Allah, nëse pëndohen, faljath. A do me thonë tashin se Abu Bekri o si kur Ibrahimi, ja? Në no, ugubillah. Ngo! A, përshë, e nuk dhe thotë tashin se Alia është si kur Haruni për nga mberë. Qërë, a di që shërritë në gratë, ju s'dimi vlerësu e ta se i rimësu me që si o gjallarë mirabeve, ju Jo, ma di o gjallarë, po. Ok, senat, me së tasë gashë, me së bu pak vonë, dashtë edhe vesh disa senë me të vetë. Ti, cilës akide i përket, cilës akide? One, qëfar akide ka sa gëlla bëra me dhone? Ok. Sa kushte i ka avdesi? Ku tash të uhite avdezi, la ilahe illallah. Haj po thëm katër kushti ka. E tash? Okej. Okay. Cilët janë? E tash unë po të pyes, prit ka dalë sabër. Ti një herë unë një herë, okay? Unë të veta ty tash ose gjot tash. Unë të veta. Ti pyetje në pyetje, se po mnolet ata tjerë. Ti në pyetje unë në pyetje, okay. Haj. Çka do të thon fjala Ikra? Lezo. Mso. Dy. Haj lezo sura Ikra. Haj lezo suratul Ikra. Haj. Po, që e pelizoj, inshallah. Jo, pa këshyri në Kur'an, mos këshyri aty, mos këshyri. Përmens, për mundane? Përmens. Jo, nuk e di përmens. E ba, përshë, se fa në Allah. Sura i parë, si arë, së fëtim. Allah, ka dalë, bëzë gutë, unë e dveta për kushtë. Sura Ikra. Tujes. E ku po hinte të Abu Bekri të Omeri, sura në Ikra së pëdene, po hinte Abu Bekri kokonë të Omeri. E di. Eri, inshallah, Cita surët e vogla, bële cita surët e vogla, është marra me smetit, po unë të veta në kushtet tuja, si bazë, mirë, ti ja dite, ja qëllove, jo, ti ja qëllove, katë, Allah është përbleft, ama na isha Allah, e vazhdojmë debatin, kur dush, apë,